Ma tanto sì, dove non è una macchina per una divisa, una macchina. De, erdi macchina, dhe më thanë mua që do vesh të futës të filan Benz. Është Benz dhe ullet më para një garajji. Dakor, bajta unë dhe gjeta vetëm hashimin ullur në para në Benz. Vetëm dhe ullet në mes në mbra pa në Benz. Vinë dhe dy oficera Kosovar, të Kosovës. Një ullet në i kratë, ullet në kratë tjetër. Në këto vjen Kandri Veseli. Po Kandri do vinë me mua dhe me hashimin. Dhe a i që ngisë makinën, tha po du të zves njëri, tha se makina... Asi nga këta të dy nuk o zbriste. Mirë po dhe hashimi, i divinë zori, ose dhe zbriti, se dhe dhe kim vëlletarë si kuna jemi. Mirë po, të thoshin zbriti, do fësit dhe pokin, pse nuk zbrit kipa unë. E do thash, pashki nuk zbriste njeri, lesa po zbriso. Dhe unë qëndrova ati. Prete, s'ka serin makinë tjetë. Kur vjen i zoti shpinë, sa i kim bërën të shpinë. Po ju tha, erdi makina, i kur shë makinë. Po të pritit e porta se ata i kanë avlitë, me da, 4-5 metra, lartë e morët e avlive. A nuk dukesh? Nuk dukesh, me portë madhe. Edhe, për të shumë, me tha për të këtu e shemi. Telefonat po se eksistoni? Jo, s'ke shumë. Edhe unë gjitha me hajte vajta në dhomë, vajta vajta në dhomë, kur vjenë më mbrapa, më thotë, ajtë se të edhe makina. Edhe makina, edhe, unë ulla për para, se isha vetëm unë, ulla për para makinës. Unë isëm një ishe natë, pa drita kjo djali. Të të dërështë të kalonim në rrugë pa rrugë, sepse do kalonim pranë forësave sërbe. Kishë repartë sërbe, do kalonim në rrugë pa rrugë. Në një moment e burin e kjo djali, i thotë, mësë je gjë pa gjumë, i tha shoferit, kam dynet pa gjumë, i thaj. Dalje makinë. Po, da më rrugë. I tha, jo, i tha, kam porosimur, dhe, kam porosimur, dhe, se lëshet timonin, kam porosimur. Ikëm, rrug pa rrug, kaluam, nuk indi se drita, mbritëm në asfalt, mbritëm në asfalt dhe i dha shpesi makinës ki. I dhe, edhe i tha, ndis dritat këtë djari prapë, jo, tha, se isha në shofin sërbet, nuk indi se dritat. Duke ikur, si duket e zuri gjumi, rëzuam e ramdikjen, në rezervuar. Edhe ram në rezervuar, makina anash këshu. Bërna në ram në uj, po më pëmbushej me uj makina. Unë nësi që isha mrapa, me automatik qava, theve gjamin dhe dola. Edhe i shokjusi theu gjamin dhe doli, dolim të di. Shoferin e zuri timonin në vetë. Dhe të dy, ne, të dy, e ndimuam deri sa zori kokën bi uj. Mërtajë. Që mërtajë.